kisha edhe kuriozitetin që ore çka ka ndodhur se ata të dy shumë të mirë dëgjoja që kishin qenë një çift i shkëlqyer, si thua, i kanë marrë sysh, siç janë këto fjalët tona që i kanë marrë sysh gjynaf, ata ishin aq të bukur, kanë qenë shumë të bukur që të dy, domethënë me babai mi trupi i bukur, mamaja ka qenë shumë simpatike. Edhe kështu i ndodhi fati jetës, pastaj babai u martua, mamaja u martua shumë më vonë kur isha unë në klasë të 4-5 dhe mamaja u martua dhe disi, domethënë kjo kisha tashmë kisha dy nëna dhe dy baballar. Dhe si është të përjetosh këtë gjë? Pra, domethënë dy nëna dhe dy baballar, kur u krijuan këto dy familje të tjera? Zonja Farushja që u martua me babain, është një gruaj e përsosur, ka tashmë 3 fëmijë me babain tim, që kam dy gjysëm vlezër dhe një gjysëm motër që i bie, por që për mua janë vlezër e motër nuk kanë asnjë ndryshim, sepse Farushja një grua zonjë më donte mua më shumë, madje kur shkoja unë në Vlorë që kaloja pushimet e verës, pasi sigurisht jetoja në Tiranë, ata jetonin në Vlorë. Atje më trajtonte domethënë si ata, madje edhe më mirë, se sigurisht mom kishin edhe Erjonin që është aktor edhe isha më i ndjeshëm edhe larg babait dhe këtë dinte që mamaja gjithashtu në familjen e saj, burri i mamas time, Davidi, e kanë pas gjithmonë si shok, kanë ndrinjë me mua gjithmonë më tepër si një vllaj i madh, dhe pas ishte një çik më i ri se mamaja, shok i ngushtë me dajen tim Sandrin. Kështu që ata të dy e kisha Davidin e kisha si dajen tim. Më mbronte për çdo gjë, gjithë i çun trup madh 2 metra. Nga një familje shumë e mirë, familja Atibi, nga e cili vjen edhe Ervin Atibi, shkrimtari. Jati i Davidit ishte Belula Atibi, një docent i fizikulturës që ka krijuar edhe libra ton të shkollës për martial arts, to që bëjmë lufta skenike. Do me thënë një njërë shumë të mirë të kulturuar që ma bënë sinqerisht atë vështirësi të madhe që mund të ketë një fmi që është pa dy prinder së bashku. Ne dim që ka fmi të cilët nuk kanë as fatin t'i njojnë prinder e tyre dhe unë e di pasi kam jetuar, kam pasur mjaft shok të shpis që jetonin në shpinë e fmijës.